Sepse ju e keni pa që këto sene zakonisht buhen msheft. Shkon te hoxha me fry, me shkri plum, me kqyr naj filxhan, me rrotullu, me qëto sene, edhe nuk i din kërkush. Nuk po du se po du dhe kjo motra me marrë fjalën se shumë është larg realitetit edhe s'paska informacionet elementare për këto gjana. Unë s'po di unë kam informacione, po nuk ju besoj unë juve që knani e që fryni. S'ki ça me beson se ti s'pe besoj që Zotin mas pari. Po ti Zotin, unë mam haxhin s'e besoj, e besoj Zotin e çështje jo, jo, tjetër. Jo, po flas në kontekstin fetar, po flas, ti nuk po i besoj që do të thonë Kuranin, ndoshta jena i fesë tjetër. Unë fola po, këto. Tash besimi jam nuk o ça jo hin edhe në punë jo, se është shumë personale. Bash personale jotja është, po këto do të thonë paragjykimet e tua. Edhe këto do të thonë paragjykimet e ulta që po i bën edhe ndaj institucionit Bashkësisë Islame, edhe ndaj hoxhallarëve. Edhe këto etiketime Institucioni i Bashkësisë Islame është kështu më te ka fillu me ul veten po. Institucioni ma kredibil, ma autoritativ. Jo, veç çfarë. Edhe ma i besueshëm. Jo, jo. Një institucion që O por minoriteti tash dolën lajme që edhe kanë vjedh aty mrena. Një institucion që ju ka shit shqiptarëve misht prisht për kurbana. Kur ju ka shit? Na jep duke fol për magjinë, kur dush e bëjmë një debat, po sinqerisht. Kur dush e bëjmë, po çajo ndikon në kredibilitetin e institucionit. Jo, ndikon hiç fare. Përderisa ju çke besimtarëve misht prisht. Për shkak të asaj ti që kredibilitet. Janë xhamiat të stërmbushura sot. Për ata kemi prej akademikëve, për ata kemi prej akademikëve nëpër xhamia, që ata janë shumë nalt në nivelit tënd, domethënë intelektual, po edhe e gjejnë vetin. Nivelin tëm ti s'mundesh me ma vlerësu. Jo, jo, pe vlerësoj se ti pe shoh, ti pe mohon fjalët e Zotit. Unë po të flas nga aspekti fetar, ky po sepse po shihet, po shihet sakt, po shihet tash edhe misioni i shumë hoxhallarëve, i shumë xhamive, po shihet misioni i errët të cilin e kanë pas ndër vite dhe po vazhdojnë me pas. Po dalin për ditë këto farë sene që për kredibilitet po bashkësisë islame. Po i shtrikon pak me ty se ti ka ke krejt bre vëlla jashtë fushës. Hin fushë ka dalë, na duke fol, duke fol. Ti që janë ke shikues. Jo po më pëlqen shumë. Që s'po dish hiç për këto gjana. Për cilat gjana? Për gjanat e fesë islame. Për të gjanat e fesë po. Islame që ju keni dhënë njerëzve mish prishta? Jo, e di boll mirë. S'është e vërtetë. Që keni vjedh në bashkësi islame? S'është e vërtetë. E di shumë mirë. S'është e vërtetë. Po, qysh s'është e vërtetë? Njëri do ju ka denoncuar. Po jo, po të kredibiliteti, se pa është institucioni ma kredibil. Është institucioni ma pa kredibil në Kosovë. Absolutisht është e vërtetë. Që edhe hoxhallarët e bashkësisë islame e kritikojnë kryeimomin në Tërnava. Absolutisht është e vërtetë. Jo, është shumë e vërtetë. Absolutisht shumë është e vërtetë. Uniteti, harmonia, dashnia dhe misioni fisnik të pengojnë ty, unë e kuptoj jo, ato. Jo, me Mbushja e xhamive të pengon ty. Jo, s'jeni që bëni unitet as kur Jo, ti je që bën unitet. Jo, po shihet. Po shihet. Po shihet kush po jep pare me bë unitet. Ne ti a Edhe kush pi merr ato pare. Na jena në mësim tjetër, jem të fol për magjinë. Nëse ke qenë shkollë, bile besoj që jo, fillon shkollë magji vëlla s'kum mësu unë. E po s'ke mësu se e tash. Jo, s'di çfarë shkollë keni kry që keni mësu magji. Kam kryer Universitetin Islamik të Riyadit. Ani, atje ju mësoni për magjia. Po, për shkollën të çdo në Kosovë, na për magjia nuk mësojnë. Ani, mos mësosh, mëson tash ti mëre, s'është problem tek. Jo, më shumë interesu mas tash me mësu. Po qëre kulturën veç dalloje pak. Dalloje do me thonë dijen prej mos dijes. Mos që qas, Zotin Kuran thot, la takfu ma lejse leke bi ilm. Mos që qas asajt për të cilën nuk i njohuri. Ja me zërë dhe më mshti me besu në magjia? Jo, bese nuk qënë pesh besimi apo mos besimi jëtë. Po të lutem. Rruga e besimit edhe e mos besimit janë prej kur është njeriu i para Ademi dhe Hava. Po. Të mirët, ba mirë si të kesh bërë si të prej Ademit edhe Havës. Unë jam i prirë mi besu institucionit shëndetësor doktorit. Besoj mëre, kush nuk i besoj hoxhës. Po ti, o s'ki nevojë me besu hoxhës, ti besoj. Po si besoj dhe, si besoj, unë po të kallzoj që si besoj. Po çka çon peshk? A kam nevojë e di unë tani. Çka çon peshk kjo? Ti a je tu më dëgju me vëmendje, a je kthjell kështu, a mos ki ndaj far paragjykimi. Unë në fillim thash, doktori, kqyre kulturën e doktorit, neuropsikiatrit. Kqyre qysh e ju qas, në mënyrë intelektuale, jo me paragjykime. Pse ku ke paragjykimi këtu? Cili ke paragjykimi këtu? A thash në fillim, a thash në fillim doktor. Thash për çështjet, shqetësimet, adresa e parë, ku thash është? Te mjekësia familjare. Po, dhe mjeku tani mi thonë shko te hoxha. Jo, si thët mjeku, mjeku e trajton. Po nëse nuk del ilaçi, atëherë nuk po them se ti s'po kupton shqip. Nuk po them që hoxha të Jo, folëm arabisht, ndoshta kuptoj pak më.